Ne kemi nisur një proces konsultimi sepse jemi përball një Uh, rezikullet themi që pas disa vitesh mund të mos i plotsojmë do të nevojat që kemi për mjek në institucionet tona shëndetësore. Ju e dini shumir që shumë vënde të bashkimit evropian i kanë liberalizuar procedurat për të punësuar mjek nga vënde si Shqipria po dhe vënde të tjera të rajonit, sepse ky nuk është një fenomen vetëm Shqiptar, po ky është një fenomen i gjithë rajonit, lërgimi i mjekve, drejt vëndeve të zhvilluarat bashkimit evropian, por po ashtu është fenomen edhe në vetë vëndet e bashkimit evropian, sepse nga diskutimet, nga komunikimet që kemi dhe me vëndet si Italia, apo dhe vëndet të tjera, edhe ata e kanë tashmë këtë fenomen. Kështu që ne, si qeveri, kemi përgjeqësin që ti parandalojmë problematika që mund të kemi pas disa vitesh, pra ne duhet ti paraprim këtyre fenomeneve dhe të marrim masat e dura. Për këtë arsye kemi nisur procesin e konsultimit me studentët e mjekësisë, por që konsultimet do të vazhdojnë edhe më gjerë se sa studentët e mjekësisë, sepse ky është një vendim që nuk i takon vetëm studentëve të mjekësisë. Duhet të kuptojmë dhe un jam përpjekur gjatë gjithë kësaj periudhe që të ndërgjegjësoj gjithë opinionin publik që studentët e mjekësisë paguaj një tarif shumë të ullot. Madje, pjesa më e madhe e tyre nuk paguaj janë të përjashtuar për shkak të rezultateve, për shkak të vendimeve të paktit për universitetin apo vëkëmës që sa po fola pak më parë, pra jo vetëm që nuk paguajnë, por për kundrazi përfitojnë përjashtim nga tarifat dhe bursa ose sa paga minimale apo sa bursa që ishi në fuqime paktin për universitetin. Kështu që është e gjithë shoqëria që kontribuonë për këta student, për formimin e tyre, për diplomimin e tyre si mjek. Janë të gjithë taksapaguesit, jemi të gjithë ne që kontribuajmë, sepse kostoja për të formuar një mjek, për të diplomuar një student në Universitetin e Mjekësis, është sigurisht më e lartë se në shumë programet të tjera, apo se në shumë universitetet të tjera. Kështu që ne kemi nisur me ata që janë të parët që preken nga këj vendim, por naturisht konsultimi është shumë më i gjërë se sa Për këtë vendim, duhet të japin uh, mendime, duhet të japin sugjerime uh, edhe përfaqësues të tjerë nga shoqëria në mënyrë që të marrim uh, vendimin e duhur. Uh, ajo që ne kemi propozuar është që jo vetëm studentët e vitit të parë do të jenë uh, përpara uh, kësaj alternative, por edhe studentët që janë tashmë dhe vitet e dyta, të treta, të katërta, por uh, propozimi që kemi marrë nga studentët ka qenë që ky vendim të jetë ndryshëm për vite të ndryshme. Pra në qovë se për vitin e parë do tjetë x vite, për vitin e 2 të 3 apo të 4 dhe të 5 të ketë një uh, progresion, një numër më i jullët vitesh, pra për deri sa uh, ata tashma e ka njësur dhe kuptohet që ndryshë është studenti vitit parë që hynë me regullat përcaktuara, me kushtet përcaktuara qartë dhe e merë vendimin që i pranon apo jo dhe ndryshë ata që mund tjenë në vit të 5, në vit të 6. Por ne mendojmë, që të gjithë e kanë uh, detyrimin që të japin kontribut për Shqipërinë. Në rrasë se do t'jemi për para problemit që pas pak vitesh të mos plëcojmë do nevojat për, uh, për mjekë.